dito zbulon detaje nga pushimet me Luize dhe maman e ti dhe bubushin e tyre Luna Mari. Ajo ka treguar dhe njërë tjetër si është të shkosh me pushime, ndërkohë që ka treguar se kjo eksperiencë ka qenë pak e veçantë për të pasin e jetës saj, nuk e qenë asnjëherë tjetër në pushime veti katër. Ajo ka treguar gjithmonë se me Luizin bëshin pushimet shumë të bukura dhe i mungojnë tashmë pushimet vetëm me të. Kjo të bën të dyshojmë, gjithë fansat kanë komentuar në fotot e saj duke treguar se këto pushime mbase nuk kanë qenë të dukurat apo idealet për të. Ajo ka treguar gjithashtu si ka shijuar pushimet për herë të parë jashtë shtetit me vajzën e tyre Luna Mari, por ka treguar gjithashtu se është një mundim i vërtet me një fëmijë të vogël 2 muajsh.